Faleminderit, Aldona, faleminderit. Hajde rime ne fillim këngën. Rozan kush gati. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Me që është, me që janë festat e çlirimit e të pavarësisë. Juli, të lutem, Juli, Juli, o Juli, të lutem. Flasim për gjëra seriozë, për çlirimin e Adeut. Bëmi një moment serioz, se mund jemi serioz, s'ka asgjë të keqe. Ne që janë festat e çlirimit dhe pavarësisë 28-29 nëntori dhe ne kemi gjithë për zemër shumë si festa, kemi përgatitur një këngë për to. Okej? Një stetet nëntori, dita e çlirimit, po për mua nën e dashur, dite arestimit. Një stetet nëntori, dita e çlirimit, po për mua nën e dashur, dite arestimit. Ama nëna ime, thuj dashnore stime, të veshi të holla, kur të qeli molla. Veshi të bardha, kur të qeli dardha. Lista apartamentit ko ishte nada jo për sot. Kemi qeshe me Julin, me Aldanën, me Elionën, me Visianin, me Kupi, me Egin, me Erandin dhe me Egin. Takimi i radhës martë tjetër.